Bashkëpunimi ndërsektorial i Bashkisë Elbasan me aktorët lokal tashmë prej disa vitesh është fokusuar dhe në drejtim të sensibilizimit të komunitetit mbi çështje që kanë të bëjnë me respektimin e të drejtave të fëmijëve. Shembulli këtij bashkëpunimi ndërsektorial është organizimi fushatës ndërgjegjësuese mbi të drejtat e fëmijëve tetor nëntor 2018, e cila kulmoi me aktivitetin në kuadër të 20 nëntorit, ditës ndërkombëtare të drejtave të fëmijëve. I pranishëm në këtë aktivitet, kryetari i bashkisë, Zoti Sejdini, vlerësoi punën që bëhet për të garantuar mbrojtjen dhe të drejtat e fëmijëve. Nga ana e tij, Zoti Sejdini tha se Bashkia e Elbasanit ka ende shumë detyrime ndaj fëmijëve. Kur hyr në këtë ambient, prej herë emocionohesh. Emocionohesh me atë që kanë bërë fëmijët. Emocionohesh me atë që ka kërkuar fëmijët. Emocionohesh me atë sa ke në dorë ti të bësh për fëmijët. Dhe ne kemi shumë për bërë për fëmijët. Kemi bërë dhe do të vazhdojmë bëjmë. Tu në një pankartë ishte duhet shumë investime. Është pak vetëm investime. Duhet shumë gjëra tjera. Është për herë të parë që mas një fushatë 2 mujore, ne jemi sot në këtë veprimtari për mbledhje ku marrim pjesë të gjithë njësitë e Bashkisë Elbasanit, duke përfshirë edhe 12 njësitë e fshatit. Dhe kjo është prapë një arritje shumë e madhe. Vetëm unë i jap një abert mirë, ose ne shumë shpejt mërëna 3-4 muajve të gjithë njësitë administrative të keni internet falas. Të fëmijë që i shef sot do të keni internet falas 24 orë, jo vetëm shkollë, por në gjithë ambientin e njësisë administrative ku ato jetojnë dhe banohen. Dhe kjo është një punë shumë e bukur për fëmijë. Njëkohësisht, jemi duke marrë kemi marru në njësitë administrative mirëmbajtjen e shkollave, tash jemi në qytet duke punu, jo vetëm me shkollat të reja, po edhe me shkollat edhe kopshet, edhe ngritjen e një qerdhe të re. Pra edukimi do filloj që në fëmini, duke i dhënë shumë mundësi prindërve, të kenë një zë plus zën e mësuzit, edukatorit, për krajës tonë, kujdesit tonë e kështu me radhë. Drejtori i shërbimit social në Bashkinë Elbasanit foli më gjërësisht rreth punës dhe fokusit të bashkisë për sa i përket garantimit të drejtave të fëmijëve. Bashkia Elbasan, bashkëpunimi me aktorët lokal, kanë organizuar fushatën ndërgjegjësuese me qëllim informimin dhe ndërgjegjësimin e publikut dhe të profesionistëve mbi të drejtat e fëmijëve për parandalimin e abuzimit dhe dhënies ndaj fëmijëve. Fushata, e cila realizohet përgjatë muajve tetor, nëntor, u shpreh jo vetëm në shkollat dhe komunitetin e qytetit, por edhe në të gjitha njësitë administrative të Bashkisë Elbasan dhe finalizohet sot e këtë aktivitet në rastin e 20 nëntorit, ditës ndërkombëtare të drejtave të fëmijëve, e cila është ideuar nga vetë fëmijët, një mënyrë kjo e sensibilizimit bashkëpunëtarë mbi çështjet e drejtave të fëmijëve nga vetë familja. Fëmijët dramatizuan pjesë nga jeta e përditshme, episode ku shkelen të drejtat e tyre duke dhënë mesazhe sensibilizuese për të gjithë të pranishmit.